Pavësia e lëvizjeve shërimtare palestinese prej PLO-s, Fatahut e tutje Hamasit për të borë diferencen mes asaj që quhet luftë e drejtë, por edhe pastër për shlirim me një armik sikur Izraeli, ka shkaktu një gjendet e këtilë. Ekuacionet geopolitike tash edhe raporti forcave në botë është ka ndryshon. Edhe natyrisht kjo e gjon lindjen e mesme, që shta edhe profesor Bajrami, e gjon me një moment krejt delikate dhe shumë konfuz. Sepse ky përcaktimi i përdorimit të proksive të Iranit, të shijave, si që është Hezbollahu, natyrisht që paraqet rrezik për interesin nacional dhe sigurinë nacionale për Izraelin. Edhe këtu janë këto, jo vetëm mullat e sherit, që është ta zoti Ramiqi, po janë ato problemet bazike që është kemi arë deri te kjo. Ndarja e gadishullit arabik, por edhe kjo konstelacionet e forcave. Kush po bëhet më i fortë, edhe këto lëvizje tektonike të forcave, Kinë, Rusi, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, respektivisht Perëndimi Liberal. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli, mos tarojmë po flasim për një vend i cili ka kalu edhe e din lëkurt veten çka është me të zhduk, edhe me të vrah, që është populli hebrej. Edhe natyrisht që shkuarja kjo nuk i arsyeton që çka kanë bërë me fëmijët, edhe me ato çka kanë bërë në Gaza. Kjo është plotësisht e papranueshme, edhe është gabim me provu me rujt sigurinë tonë si vend, si shtet edhe si komb në atë mënyrë. Duhet gjetëm forma më humane, forma krejt humane për me mbrojt sigurinë. Por natyrisht nuk preashtojmë poshë që mos ti më fell poshë incizime të verifikueshme të BBC, CNN-it, jo vetëm të armatës të forcës mbrojtëse izraelite, ku kishëm këse raketa edhe armatime kundër ajrore në shtëpit në Liban, në ato 200 vendet ku tha profa Bajram që janë sulmu. Tash, kjo është e pa justifikueshme. Nuk përdoret populli civil, populli pa fajshëm si mish për top, se hup ka uzën. E hum ka uzën edhe mund të kesh drejten e Zotit edhe që e kanë, por e hum ka uzën kur bosh edhe proksi Iranit. Luftat për forcë dhe dominans nga dishullin arabik mes Arabisë Saudite, sunive edhe shijave Iranit, janë gabim se po shkojnë në shpinë të pafajshmeve skolive, a janë musliman, si na, as janë musliman. Në kontekst bisedës apo i bie që veprimtaria e shtetit islamik të Iranit edhe natyrisht simbioza me pjesën e Hezbollahut në Liban ja legjitimon veprimin militar, ushtarak, agresivitetin e Izraelit në këtë situatë ku po sulmohet nga gjitha anët? Vetëm agresivitetin nuk ja toleron. Gjithsesi ja toleron çdo, është në të drejtën e Zotit të shtetit e Izraelit të bëj veprime mbrojtëse, qoftë edhe sulmime, edhe inkurzion në Liban. Por jo në këtë mënyrë, jo humanitare, edhe jo kulturu. Tash, a mundet më bënë ryshe, na duhet të shofim. Tash, prandaj kjo specifika e këti kësoj rakete në penthouse që po kena qef tash me i thonë, këto, në katin e fundit të banesës 4-4, ku e kishin këput murin, edhe aty në dhomen tjetër rinë familja libaneze, e në këtë dhomen e kitë gashme me zhduk Tel Avivin. Kjo nuk e arsyeta natyrisht se duhet sa ma shumë mos me pas viktima civile, por qëllimin në vetë vete, veprimi Izraelit është krejt legjitim. Ka të drejt të mbroj vetën, po nuk ka të drejt qkoj kuturu edhe në atë formë. Qka këtoj viktima jo proporcionale, mos të arrojmë, një studim kredibili bom të regon që forca jo proporcionale e Izraelit në relacion me të drejtën e vetë, me mbrojt venin është 1 me 109. Një militant, një terrorist i Hezbollahut, i Hamasit, me 100 civil, 109 civil të pafajshëm, fëmijë, gra, pleq, ajo nuk është forma as e duhur, as e pranueshme, është shkelje e
ligjit ndërkombëtar, drejtës humanitare ndërkombëtare. Prandaj kjo nuk është mirë çka ka bën Izraeli. Po është lehtë me thonë. Por tash ka më bëu tjetër sen kur kemi të bëjmë me mosha, me proxy të luftave, Tiranit për forcë edhe dominos në vend. Leto ma akuzua Amerikën, me qukisht Amerika, kur folëm për Izraelin, thonja për Amerikën. Po, kur folëm për Iranin, për kom po folëm? Apo folëm për Rusinë edhe ndimesën teknologjike që ka dhonë Rusia? Apo flasëm për fuqizimin bërthamor edhe teknologjin që ofron Kina? Edhe për dominancën bërthamore, sepse ka diskutime, ka diskutime të soj natyre shumë. Edhe nuk është kretë bardhezi, është goxha shumë dimensionale. Nëse e këshyrë me sasi armatimi se kush e ka furnizu Iranin më shumë, Rusia apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Amerika shumë fish më tepër. Jo, nga 79-a e duke apo para revolucionit islamik. Apo para revolucionit islamik. Po, nga para revolucionit. Naturisht, aeroplani i presidentit Ibrahim Reisi që ra, teksa po këthej prej kufirit me Azerbejxanin, helikopter, po, ka qenë prodhim Amerikan i asaj kohë, nëse nuk gabohem, a? Po, i vjetruar. Do dhët, nuk është që... Kjo po fletë për para situatës, para revolucionit 79. Po, reagim? Jo, reagim, deshtave, shkëndia mund të ekziston mes Izraelit edhe Iranit, është pak, shkëndia, po luftën mes Izraelit, me Libanin është luft, është agresion, do dhët. Në shkëndijë, nuk mund t'a qujmë shkëndijë, do në thonë nëse hynë teritorin e një shtetit sovran. Po, ata po thonë që kanë hyrë 400-500 metra për brenda teritorin. Sosh me rëndësi, po shkëndijë është në pak në distonë, sosh me Iranin mund, po kësaj përket Libanit edhe në brenda Gazës, është një luftë e vërtetë u zhvilluat. Po, nuk është ideja, zotë i Ramici, që këtu mëshoj Samarit se s'pukuzon me prekallin. Jo, ideja është Irani, Izraeli, e ko legjitime vetë mrojtjen. Edhe nuk mundet një mendje shnosh me kontestu këto. Si cili individ, e mështom shtetë, e ka drejten vetë mbrojtë. Naturisht. E ka edhe aji Gazës, e ka edhe aji Izraelit, e ka edhe aji Libanit. Duhet këtë me shka.